Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtësia në Kosovë. Janë mbushur disa javë prej kur policia e Kosovës në aeroportin e Prishtinës dorëzoi tek autoritetet turke 6 shtetas të kërkuar nga Turqia në ndyshimin se ishin pjesë e rrjetit të gylenezëve. Dilemat se kush janë përgjegjësit dhe nëse janë shkelur parimet kushtetuese gjatë këtij veprimi vazhdojnë edhe sot. Së fundmi, avokati i popullit ka nxjerrë një raport ku ka konstatuar shkelje flagrante të kushtetutës dhe ligjeve të vendit në mënyrën se si janë nxjerrë jashtë vendit shtetasit turq. Avokati ka ngritur shqetësime për shkeljet të cilat ngrisin në dyshime për vepra penale nga zyrtarët e lartë të policisë së Kosovës, të cilët u përfshinë në këtë operacion. Sonte do flasim për detajet e hulumtimit të avokatit e popullit dhe do dëgjojmë përgjigjet në atë se ai ishte i ligjshëm arrestimi i 6 shtetasëve turq, cilat ishin pengesat e avokatit gjatë hetimit të këtij rasti. Kush ishin përgjegjësit që nënshkruan deportimin e shtetasëve turq? Sa muaj burg rrezikojnë njerëzit që u përfshinë në këtë ekstradim. Dilemat nëse shtetas turq janë deportuar gabimisht. Përgjigje në informacione se kush nga krerët e shtetit dinte për operacionin i cili u mbajt larg institucioneve të cilat garantojnë kushtetutshmërinë në vend. Të gjitha këto i kemi diskutuar në një intervistë ekskluzive me avokatin e popullit Hilmi Jashari. Zoti Jashari, janë mbush disa javë prej kohës kur qeveria e Kosovës, shteti i Kosovës ka bërë zyrtarisht deportimin e 6 shtetasëve turq në Republikën e Turqisë. Çka janë gjetur atë avokatit popullit në këtë hetim që ju e keni ndërmarrë? Vlerësimet tona janë të fokusuara kryesisht në rrafshin e standardeve të drejtave të njeriut që të zbatuar në sistemin tonë juridik dhe kryesisht mbështeten në Konventin Evropiane për Drejtat dhe Liritë e Njeriut, mbështeten në nenin 53 të Kushtetutës së vendit, i cili thotë që institucionet publike të Kosovës janë të obliguara që kur të vendosin për të liritë e drejtat e njeriut të zbatojnë standardet e praktikës gjyqësore të drejtave të njeriut. Dhe kjo është fokusi i parë. I dyti, në analizën tonë juridike, i referohet ligjeve vendore që flasin për të huajt dhe për procedurat e ekstradimit dhe për të pa eventualisht nëse këto procedura janë pajtueshmëri me këto standarde apo këto ligje dhe përfundimisht pastaj për të vlerësuar nëse procedura e dëbimit dhe ato vendime që janë nxjerrë janë pajtim me frymin e këtyre dy ligjeve në fuqi. Dhe definitivisht përfundimi ose konkludimi e institucionit të avokatit popullit se a ka pas shkelje në këtë proces edhe nëse ka pas shkelje, cilat janë ato shkelje. Edhe raporti ka identifikuar gjitha këto. Vlerësimet tona në raport konsistojnë në situatën e standardeve të drejtave të njeriut dhe sa kanë qenë veprimet e autoritetit publik në pajtueshmëri me këto standarde, përkatësisht me Konventin Evropiane për Liritë e Drejta të Njeriut, për më sakt me nenin 53 të Kushtetutës së vendit, sepse ky nen i obligon autoritetet vendore që çdo veprim që ndërmarrin duhet të jenë pajtueshmëri me praktikën gjyqësore të Gjykatës Evropiane në Strasburg në rand parë. Dhe pjesa e dytë e analizës i referohet dy ligjeve bazë, ligjit për të huajt dhe ligjin për procedurën e ekstradimit të personave. Në rast se ata normal janë nështruar në procesit rregullt të ekstradimit. A kemi respektim të këtyre standardeve në rastin e 6 shtetasëve turq? Jo, nuk janë respektuar asnjë prej këtyre standardeve. A mundesh me na listuar cilat standarde ndërkombëtare keni gjetë që nuk janë respektuar? Bëhet fjalë për nenin 5 të Konventit Evropiane nga momenti i arrestimit, mënyra se si janë arrestuar, pastaj drejta mjete juridike efektive që është përkatësisht neni 13 i Konventit Evropiane, mirë po ky gjithashtu është jetësuar me një dispozitiv tjetër kushtetuese në vendin tonë. Pastaj bëhet fjalë për trajtimin e barabartë në situatë njëjtë të këtyre personave, parapi referohemi standardeve ndërkombëtare përkatësisht Konventit për drejtat civile dhe politike. Pastaj bëhet analiza e dy ligjeve, ligjit për të huajt dhe ligjit për ekstradim. Në këto dy raste, të fundit me ligjet vendore, vërehet që ka një shpërputhje shumë të madhe me gjithë procesin që është ndërmarrë, dhe raporti analizon këto situata me përfundimin që ka pas shkelje trana, sepse mbi gjitha, nëse gjitha tjera të neglizhojmë si veprime procedurale, mbi gjitha neni 5 i Konventit Evropiane nuk mund të zhvlerësohet në asnjë mënyrë, sepse është një kriter jashtëzakonisht i fuqishëm, i cili thotë që ky nen nuk mund të abrogohet as në rrethana të jashtëzakonshme të një shteti, me fjalë tjera as në rrethana lufte. Prandaj, kaq i fuqishëm është detyrimi që rrjedh nga ky nen i Konventit Evropiane, i cili definitivisht është shkel
Dhe kjo është gjithashtu konstatimi që ne kemi dhënë raportin tonë. Po nëse në cilat momente vlerësoni që është shkelni në konventës evropiane? A është shkel kur jemi prangos, a është shkel për procedurën, cila është një Nga momenti i prangosjes dhe arrestimit fillojnë vargu i shkeljeve që janë evidentuar në proces, edhe cilat janë shkelje të rana, siç thash neni 5, sepse neni 5 e rregullon gjithë situatën ku një person i nështrohet një arrestimi nga autoriteti mbi bazën e çfarë dyshimi. Problemi tjetër më i madh lind momentin kur ata marrin një vendim, nëse supozojmë që kanë pranuar një vendim, megjithëse edhe kjo është shumë e dyshim mbi bazën e vlerësimeve tona, sepse nga familjarët kemi kuptuar që këto vendime asnjëherë nuk u janë dorëzuar këtyre qytetarëve, edhe nuk kanë pas mundësi ankimimi që gjithashtu prapë kushtetuta e vendit e thotë edhe garanton si mjet juridik efektiv për të ankuar në një gjykat kundër çfarëdo vendimi që nxjerrin autoritetet publike. Dhe kjo është mohu në mënyrë eksplicite në këtë rast, dhe këtu s'ka asnjë dyshim. Dhe kjo gjithashtu në vetvete përbën një shkelje të rëndë, po mbi gjitha është shkelje edhe të ligjeve vendore, sepse gjitha të ligjet vendore e pranojnë si faktet mirëqen mundësinë për të ushtruar një ankesë, edhe kjo sigurohet gjatë gjithë procedurës ligjore. Mirë po edhe këto definitivisht po flasim për vendimin për hjekjen e shtetësisë apo vendimet për dëmim? Edhe vendimi për hjekjen e shtetësisë, mirë po edhe vendimi për dëmim. Ajo që kisha dashur me nënvizu për këtë situatë është një fenomen ose një dukuri të cilën gjitha institucionet publike e kanë deklaruar në momentin kur këta persona janë dërbuar nga Kosova, edhe të cilët kanë theksuar që në fakt kemi të bëjmë me dëbimin. Gjatë analizës tonë të kësaj situate del që në fakt nuk është dëbim, po është ekstradim. Edhe janë koncepte juridike që dallojnë dukshëm. E para ka të bëjë me situatën ku në mënyrë ta quajmë normale shoqënohet nga autoritetet e rendit, pyet deri në cilën pikë kufitare duhet don për cilët atje edhe personi pastaj është i lirë për të shku kado që ai e konsideron të përshtatshëm. Në situatën e parë ku autoritetet e rendit e shoqërojnë personin, a guxojnë me vendos pranë nga personit? Jo, në rrethana normale nuk do duhet, veç nëse ekziston rrezik që ai person eventualisht mund të paraqet rrezik ose sulm ndaj personit zyrtar, mirë po këto rrethana nuk besoj se kanë ekzistuar sepse ata fillimisht janë arrestuar edhe detyrimisht janë prangos, edhe pastaj ka ndodhur ajo që është përshkruar në raporte për cilën nëse edhe publiku është. Në rast se janë prangos personat, aq dashur mund njoftoni prokurori i shtetit edhe a konsumohet me njëherë vepra penale pengimit e personit zyrtar, aq dashur me njëherë mu shoqënuar me një procedurë penale në Kosovë? Po, sigurisht se po. Në anën tjetër, nëse vendimet i referohen në procedurë dëbimit, e cila është rregulluar me ligjin për të huajt, mirë po në fakt është një aranzhim krejt tjetër, nga se arrestohet, qëllimi i arrestimit ka qenë që t'i dorëzon një autoriteti ose një organi një shteti të huaj për të përgjigjur për akuzat në një shtet tjetër përkatës, atëherë mendoj që këtu gjithë procesi ka qenë i gabum ose është dashur të mbulohet me një proces që realisht nuk ka qenë faktik për situatën, sepse e kemi ndëgjuar prononcimet zyrtare, në cilat është theksuar dhe vendimet janë titulluar me të tilla që theksojnë që kemi të bëjmë fjalë për dëbimin, edhe ekziston formalisht si urdhër dëbimi për këta qytetarë, ndërsa në anën tjetër, siç e tham, është de facto dhe de jure ekstradim. Po faktikisht ata janë dëbuar në një zonë neutrale ku policia turke mas ne është leju me ateru në aeroportin e Kosovës. Apo i bjen që i kemi qitë në një zonë neutrale ku kanë mujtë me vepru policë turqë aty? Vlerësimin që kishë mujtë me e thanë, gjatë gjithë këtij procesi, sepse në procesin e ekstradimit është marrëveshje që dakordon të dyja institucionet përkatëse në shtetit, se si do të bëhet pranimi i dorëzimit, që është procedurale. Mirë, po në këtë rast, ajo që është përputhje më e madhe, se çka do tjetër që ndodh gjatë procesit është për mendimin tim e paransishme. Mirë, po gabimi më i madh këtu është kur niset me një proces ose me një rrugë ligjore, e në fakt ose de facto dhe de jure është këtë diçka tjetër. Këtu kemi të bëjmë me një ekstradim klasik, ku personat janë arrestuar në mënyrën më brutale të mundshme, pas një rregull, pas një mundësie ankese, edhe drejt për drejt qëllimi ka qenë të dorëzohen autoriteteve të huaja. E në fakt këtu është një shpërfillje e madhe gjithë procesit, mirë po është vesh nën petkun e një procedure tjetër, de jure, gjoja se të dëbimit, e që në fakt nuk ka të bëjë asgjë, edhe s'ka asnjë lidhje me dëbimin, por në fakt është ekstradim, prandaj shkeljet janë natyrës shumë të rëndë, sepse janë parime bazë, cilën do leq ta marrim, nëse është për dëbimin e të huajve, atëherë do duhet me vlerë gjitha rregullat që flasin për ligjin e të huajve për mënyrën e dëbimit, që në fakt nuk ka qenë, sepse siç e thash, dëbimi
për cilët persone deri në pikën kufitares ku ai dëshiron, edhe është i lirë pastaj ai për të larguar nga kufiri i Kosovës. Mirë po, kur i dorëzon tek autoritetet përkatëse dhe ekziston një marrëveshje e tillë që ta marrin ata nën kontroll, atëherë është ekstradim klasik. Po nëse po flasim për një ekstradim, siç ju po e thoni, në hierarkinë e policisë të Kosovës ka njerëz që kanë pas përgjegjësi atë ditë. A e dini kush e ka udhëhequr operacionin? A e dini kush kanë qenë policët që kanë kryer këtë procedurë? Në fakt, neve nuk na ka interesuar cilët kanë qenë policët ose kush e ka udhëhequr procesin, neve na ka interesuar vendimet që këto autoritetet nxjellën mbi bazën e cilëve këta individ pastaj kanë pas këto reperkusione juridike ose faktike. Edhe kjo ka qenë arsyeja që ne ju kemi referuar në raport kësaj situate si analizë juridike. Për neve është mënyrë autoriteti shtetënor, tani cili ka qenë personi i autorizuar atje, për neve është pak e rëndësishme sepse mënyrë është vendimi që kanë nxjerrë këto autoritete, nëse kanë nxjerrë, edhe nëse nuk kanë nxjerrë, cili ka qenë detyrimi, cilit autoritet me nxjerrë këtë vendim. Ndoshta vetë sa për ilustrim për të përmend, gjatë hetimit tonë kemi vlerësuar një situatë kur prokurori special deklaron që kanë pranuar 2 kërkesa nga Ministria e Drejtësisë, e cilat janë dorëzuar prokurisë themelore, pastaj prokuria themelore ka përcjellë prokurinë speciale, që në fakt është në nismë një procesi të ekstradimit në rrethon normale dhe i cili kryhet nëpërmjet Departamentit për Bashkëpunim Ndërkombëtar në kuadër të Ministrisë të Drejtësisë. Mirëpo ndërkohë ka filluar ky proces tjetër me urdhër dëbimi, kryesisht edhe në tënësi ushtrodhej nga një ministri tjetër, që është Ministria e Punëve të Brendshme, edhe që duket nuk ka pas asnjë koordinim ndërsjell ose eventualisht ka mund pas, po në anën tjetër kemi veç 2 persona që përfshin këtë tentim. Mirëpo këto vendime janë përcjellur diku në afërsisht 1 muaj më herët sesa ka ndodhur ata nëse muj me çu dëbim siç interpretohet nga autoritetet publike apo sipas vlerësimit tonë ekstradim. Por më ju kuptu drejt, kush ka vendosur në Kosovë me marr ligjin në dorë edhe me injoru këtë institucione të tjera juridike në këtë rast? Është policia apo është AKI-ja? Për AKI-n është një proces i zakonshëm, të jemi sinqert me ju, çdo shtet bën një vlerësim të situatës së rrezikut nacional, çfarë ka mandat edhe AKI-ja. Tani, pa dashur me hyrë në kompetencën e AKI-s për vlerësuar se në vërtet kanë përbërë një rrezik për sigurinë kombëtare apo jo, megjithatë AKI-ja ka vlerësuar që po, dhe del që AKI-ja ka theksuar që paraqesin rrezik për sigurinë kombëtare. Megjithatë, këtu pastaj gjithçka është përcjell tek Ministria e Punëve të Brendshme dhe Ministria e Punëve të Brendshme ka udhëhequr gjithë këtë proces nga vlerësimet tona. Tani, nëse me të vërtetë paraqesin rrezik kombëtar apo jo, nuk është institucion avokatit të popullit, besoj, mirë pas një institucion tjetër që ka mandat për të dhënë këtë vlerësim, sepse kjo është besu me ligj AKI-s. Ta marrim si të mirëqen rrezikun për sigurinë kombëtare. Mirë po, ajo që ndodh sipas kushtetutës të vendit dhe sipas standardeve ndërkombëtare, është që këtyre personave duhet të sigurohet çastje në gjykatë, edhe ata duhet të vlerësohen me një procedurë të rregull para një gjykate të pavarur të paanshëm, për eventualisht për të mbrojtur për pretendimet që shteti i ka theksuar këtë rast rrezikimit të sigurisë kombëtare. Praktika gjyqësore e Gjykatës Evropiane të Strasburgut ka plot raste në cilat pikërisht ka trajtuar këtë situatë. Në raportin tonë kemi vlerësuar 2 më tipike, është rasti Çall kundër Britanisë dhe është rasti Sadi kundër Italisë. Janë po të njëjtës situatë kur këta persona akuzon se paraqisin rrezik për sigurinë kombëtare dhe marrin unesa administrative të një organi që mund të jetë Ministria e Punëve të Brendshme apo një autoritet tjetër. Mirëpo, mbi bazën e kësaj ata kanë pas të drejtë të paraqiten në gjykatë për të pretenduar që nuk paraqisin në rrezik, edhe fundimisht për të lejuar gjykatës që gjykata të vendosë nëse me të vërtetë paraqisin rrezik për sigurinë kombëtare apo jo. Në të dyja këto raste, Gjykata Evropiane ka theksuar edhe për kundër vendimit plot fuqishëm gjyqësor, është detyrimi i shtetit për të siguruar që këta persona nëse do të deboshen ose ekstradohen në shtetin e origjinës, a mund të paraqitin rrezik për këta persona liria për shtratimin nga autoritetet e shtetit përkatës, edhe mund të paraqet rrezik për jetën e tyre. Edhe nëse po, atëherë detyrimisht ato duhet të ndalohen nga ky proces. Nuk guxojnë të ekspozojnë një rreziku të tillë që është ndaluar në mënyrë absolute me nenin 3 konvencionit europiane që flet për linjën e shtratimit të personave. Edhe përderisa kemi këto vendime, edhe përderisa kemi nenin 53 kushtetutës vendit, e cila thotë gjithashtu që këto raste praktikë gjyqësore të Gjykatës Evropiane të Strasburgut janë të detyrueshme dhe kanë supremaci ndaj çdo ligji vendor, atëherë është evidente që po kemi pas shkelje të këtij standardi sepse këta persona nuk kanë pas asnjë mundësi
për të sfiduar në një procedurë gjyqësore të rregullt pretendimet që nuk paraqisin rrezik për sigurinë kombëtare. Tash është i njohur botënisht kush është njeri i cili ka nënshkruar dëbimin e Kosovës. Është zyrtari policor, eprori i policisë të Kosovës Rahman Sulejmani. A i dini këto rregulla ndërkombëtare në momentin, ai ka ditë momentin kur ai ka nënshkruar urdhrin për dëbim këtu në shtetasve. Për shkak se është i nënshkruar si person zyrtar. Po supozim normal, në situatë normale është që autoritetet publike duhet zbatu këto standarde ligjore ashtu siç janë. Do më besoj që policia e Kosovës kanë pas sidomos vendimmarrësit duhet të jenë shumë mirë të informuar sepse është njëra prej situatave ndoshta më delikate në fushën e drejtave të njeriut kur merret vendim që një person i cili akuzohet për një vepër traumë penale të përcillet autoritet tjetër edhe janë hapa që duhet me kujdes më vëzhgumir, po siç duket edhe në raportin ton, këto janë neglizhu ose janë boçëllimshëm është diçka tjetër që sigurisht autoritetet e prokurorisë duhet me vërtetu. Mirë po nga perspektiva drejtave të njeriut që është thjesht mandati jon, është shkelje shumë e rëndë e këtyre garancive edhe kushtetuese dhe ligjore në sistemin tonë juridik. Çka nuk kupton kjo për shtetin, për Republikën tonë kur këta epror vazhdojnë me qenë prapë në policinë e Kosovës? A kemi prapë rrezik më përsërit veprimet e tilla? A është dashur me ndërmarr masa edhe më të shpejta? Është vështirë me paraqitje nëse një rrezik i tillë edhe në termen paraqitjet ajo, mirë po është më rëndësishme që të konstatohet edhe mendoj që jo vetëm institucioni avokatit të popullit, por ka pasur të vlerësim gjithashtu të gjithë opinionit të spektit publik të Kosovës, duke përfshirë organizatat jo qeveritare të tjera që kanë nxjerrë një vlerësim të tillë të parafort që po ka shkelje shumë të rëndë standardeve ndërkombëtare, edhe kjo është evidente. Mirë po mendoj që fatkeqësia në këtë situatë është që për kredibilitetin e një shteti që synon ndërtohet mbi bazën e parimeve demokratike edhe në kuptimin që synon të përfshihet në mekanizma regionale dhe ndërkombëtare, sikur është Këshilli i Evropës apo Bashkimi Evropian, janë standarde që definitivisht vlerësohen me rigoricitet shumë të madh. Edhe unë po besoj që tek në termin e afërt tani më kemi me pavlerësime të këtyre mekanizmave, edhe kemi pavlerësimin që ato kanë për këtë situatë sepse veç kanë filluar një proces të vlerësimit. Mirë po kjo sigurisht do ndodh paksa më vonë, mirë po definitivisht nuk i ka bërë asnjë kuptimin e respektimit të drejtave të njeriut, e as kredibilitetit si shtet për të siguruar qytetarët në territorin e saj që i nështron në standarde ndërkombëtare për drejtat e njeriut që është synim po besoj gjitha shteteve demokratike. Nëse i kemi të gjitha këto shkelje që ju po i përmendni gjatë këtij procesit, qoftë arrestimit, qoftë deportimit, siç po e quajnë deportim institucionet tona, a është dashur prokuria e shtetit më njëherë me nis procedura penale ndaj këtyre njerëzve që ta ditë kanë qenë të përfshirë në operacion, ndaj njerëzve që e kanë ditë edhe nuk e kanë parandalu krejt këtë zgjengjirë që ju po e quajnë shkelje të drejtave të njeriut, të konventave. Definitivisht po, mendoj që po, sepse siç thash kemi të bëjmë me shkeljen e të drejtave absolute. Edhe kuptimi absolut që është dhënë këtyre neneve të cilat ne i diskutuam, ka për këtë qëllim për t'i vu prioritetin ose për t'i vu kulmin e gjithë asoj piramidës drejtave njeriut këto standarde, nga se jo gjitha nenet e konventës kanë një karakter tillë absolut. Disa prej neneve të konventës europiane u lihen diskrecion shtetit për të rregulluar kuptimin që çysh e sheh shteti më të arsyeshme me vendos për interesin e qytetarëve të vet. Po këto situata ky rregull bën përjashtim si standard ndërkombëtar, edhe nuk i lën në diskrecion shtetit për vendosje si don ti me rregullu këtë punë brenda kufive të shtetit tonë, mirëpo është detyrim ndërkombëtar dhe standard ndërkombëtar që nuk guxon më shkel në asnjë situatë. Prandaj një hetim i tillë besoj veç i bën nder vend bile spaku për të riparuar pasojat eventuale për të evidentuar fajtorët ose përgjegjësit që qëndrojnë mbrapa në situatë ose në vendimit të palegjshëm që është marrë, sepse siç tash kemi të bëjmë me shkeljet më të rënda të konventave evropiane dhe standardeve të kushtetutës së vendit. Po nëse i kemi kreditor shkelja, kemi rrezik që nesër, mas nesër, më përballë me procedura ligjore prej 6 shtetasve turk që ju kanë shkel parimet që ju po pretendoni që i garanton kushtetuta jonë. Cilat janë mundësitë tash juridike të 6 shtetasve turk, që është me të vërtetë njëra prej situatave gjithashtu shumë delikate dhe e paksa për mendimin tim pa shpresë, për faktin që gjithashtu ju e dini, sepse Kosova ende nuk është antare asnjë mekanizmi ndërkombëtar për drejtat e njerëzit, me përjashtim 2 që realisht nuk i referohen situatave të këtilla, nuk kanë mundësi për të sfiduar vendimet e autoriteteve të Republikës së Kosovës në gjykatën tazëm evropiane për drejtat e njerëzit, për shkak se Kosova ende nuk ka ratifikuar një konvent të tillë, nuk është palë ndërgjyse në këtë gjykatë, prandaj gjithçka mbetet brenda mekanizmave vendor. Sidoqoftë, njëra prej vlerësimeve që ne në raport nxjerrim është fakti që po do duhet kompenzohen këta qytetarë për shkeljen që është bërë, sepse siç e tham është njëra prej shkeljeve më të rënda. Edhe në rastet kur evidentohen, edhe nëse edhe ne në raport e kemi thënë që po
jo shkelja drejtave njeriut, atëherë shteti i Kosovës duhet kompenzonte këta qytetarë për shkeljen që është bë, është satisfakcioni i vetëm situata të tilla kur ekzistojnë shkelje drejtave njeriut që për kompenzu gjithë këtë Po deri tash, po flasim për kompenzimin, po deri tash ende nuk kemi asnjë institucion të kërkim faljes për këtë rast. Nëse dikush ka pranuar deri tash gabimin, gjithë thonë që kanë vepruar drejt. Ne në raport kemi konstatuar gjithë këto shkelje, edhe me qenë se jemi institucioni themeluar me kushtetut që mbikëqyrëm autoritetet publike të Kosovës, e dërgojmë këtë raport edhe kemi dërguar gjitha institucionet publike që e kanë dispozicion për të bërë këto, mendoj që është dokument i mjaftueshëm për të gjitha autoritetet për të përfilluar këto rekomandime që janë dhënë. Nëse nuk përfillen as këto rekomandime që ne kemi dhënë në raportin tonë, atëherë sigurisht se kemi një problem dytë që shkaktojnë ndaj institucionit të avokatit të popullit, sepse nuk i kanë zbatuar rekomandimet që ne kemi theksuar në raportin tonë. Prandaj kemi krijuar një problem zinxhir. As më tepër, nëse eventualisht prokuroria e shtetit del me një vlerësim ose eventualisht konstaton shkelje penale të kujdo qoftë në gjithë këtij procesi, mendoj kjo është komplet ajo paketë që do duhet zbatojnë të nësi për me konstatacionin. Po duhet neve besu që prokuroria e shtetit ka me nisë hetime për këtë punë. Nuk i kemi pa të zëshëm, nuk i kemi pa që kanë thirrë dika me marrë në pyetje. Të paktën ende nuk jemi të njoftuar zyrtarisht që kanë jak vendim për fillim të hetimeve për këtë aferë. A duhet ma shpejt prokuroria e shtetit me vepru? Unë po besoj që po, tash nuk jem dienit, jam i sinqert me ju nëse ta kanë marrë në vendim për hap hetime, sepse çështja penale është komplet në kompetencën e prokurorisë së shtetit. Mi po në këto situata definitivisht po, sepse nëse për kur gjë tjetër ofroni siguri më të madhe për qytetarët e vendit, për të dhënë indikacion që po prokuroria ka qenë kujdestare gjithë këtij procesi dhe ka bënë hetim, edhe eventualisht çfarëdo konstatimi që t'jetë nga prokuroria e shtetit, ai të bëhet publik dhe kuptojnë qytetarët nëse ka pas shkelje apo jo. Cillado që tjetë situata, pavarësisht se ka pas shkelje apo jo, e ka të mirën e vet, sepse qytetari e kupton që është kryer një proces, është vlerësuar ajo situatë, pavarësisht që mund të kenë një mendim kritik, megjithatë kanë një vendim edhe mund të kuptojnë se cilat kanë qenë veprimet edhe çka ka ndodhur gjatë gjithë këtij procesi. Kjo është minimumi, po them, i të mirë që kish mund mendon me një situatë të tillë. Cila nuk e kisha përkrah fuqishëm. Po duam ju kthy pak të çështjet që na i quajmë detajet e asaj. E përmendëm më herët që nuk kanë guxuar qëndrimin që nëse është duke u deportuar një person, nuk guxojmë ju vendos prangat. Mirë po, a keni informacione të tjera ku janë majt këta njerëz, sa kanë qëndru edhe për sa orë është kryer krejt procesi i arrestimit deri te vendosja aty në zonën neutrale në aeroportin e Prishtinës? Po, në momentin e arrestimit ekzistojnë gjithashtu mjaft informata publike dhe pamje të cilat pasqyrojnë këtë situatë. Po, kemi informacione që janë përcjell në aeroportin e Prishtinës Ademi Ashari dhe janë përcjell në pjesën e re të aeroportit, pastaj si duket për shkak të problemeve që kanë pas vetë policia dhe ndoshta për shkak të mos koordinimit të këtij operacioni, janë përcjell në daljet VIP në aeroportin e Prishtinës dhe nga aty pastaj kemi pa gjithashtu pamjet e kamerave të sigurisë që evidentojnë daljen nga kjo pjesë e aeroportit. Në anën tjetër gjithashtu kemi marrë informacione nga zyrtarët policorë që po ky ka qenë procesi. Derisa janë dorëzuar autoriteteve të shtetit turk në potjetin aeroport. A ka informacione se këta persona i kanë pas pasaportat me vete? A janë deportuar me pasaportat në xhep? Jo, si duket nuk kanë pas pasaportat me vete dhe ndërkohë janë përcjellë në bazën e disa dokumente të fotokopjume që kanë qenë në dispozicion të Departamentit për Shtetësi, Azile dhe Migracion, për shkak se këta ju kanë nështruar një proces të marrjes së vend qëndrimit dhe për të marrë atë leje qëndrimi është dashur paraqisin dokumente shtesë, duke filluar nga kopja pasaportit, letrave ID e tjera që kanë pas në dosjet e veta ky Departament për Shtetësi, Azile dhe Migracion. Pse është dashur krejt kjo ngutje më ndodh? Paktën njerëz mi marr disa gjëra personale me veti kur deportohen. Po sigurisht, si proces normal duhet trajtohen edhe aspektet e dinjitetit që për kushtetutën tonë bile s'pako, mund të flas lirshëm, është njëra prej dispozitave të para që paraprin gjithë atij listimi të drejtave të tjera. Në këto situata definitivisht do duhet ndodhi një proces i tillë ku të respektohet dinjiteti, kur të ketë mundësi në fundit taj të ose të letë kohë mjaftueshme, që të ketë vendim që është dorëzuar paraprakisht, që të ketë mundësi ankimimi e tjera, me të cilën pastaj personi përgatitet normal për epilogun përfundimtar mbi bazën e një vendimi të drejtë, të lehtëshëm e tjera, edhe që ju është dhënë mundësi ankimimi. Po të gjitha këto është evidente që nuk kanë ndodhur, prandaj gjithashtu mendoj se parimi i respektimit i identitetit të një qytetari është shkel, nga se mënyra se janë arrestuar
pa pas mundësi normal me marrë zgjarët më tim të personale. Është bë krejt kjo nguti për me mujt mi shmang nështë edhe reagimin e institucioneve tjera të Kosovës cilat e garantojnë sundimin e ligjit të zbatimin e kushtetutës? Më përbësoj që po, gjithë kjo nguti të lenë me kuptu mu këta që ju tani pa përmend, sepse mos të harrojmë në Kosovë ose një qendër e mbajtjes, ku është supozu që personat cilët duhet të bëhen, duhet vendosën kënë qendër nëse përbën një kërcënim rrezikim për sigurinë kombëtare, për të prit një vendim përfundimtar pas një ushtrimit një ankese. Edhe vetë ideja një qendrës mbajtjes mu kjo, që ky person të pret derisa të kryejnë procedura të tjera. Mirë, po këtu asnjë prej këtyre nuk ka ndodhur dhe që të lënë me kuptuar që po ka pas një nguti gjatë gjithë këtij procesi. Po ju si institucion, kur e keni marrë vesh, edhe në rast se kishi marrë vesh me kohë, a kishim mujt me parandalu? Mendoj që po, unë muj me thonë shumë lirshëm, sepse na veç kemi zbatuar një mas tillë, një veprim tillë në raste të tjera, edhe pse nuk kanë qenë rrezikshmërisë tillë për shkelje drejtimi sikur kjo që jemi tu diskutu. Ajo quhet masë e përkohshme. Ne mbi bazën e ligjit të avokatit popullit kemi drejt që në situata të caktuara kur shohim që mund të ndodhë një shkelje rënde e pariparueshme, edhe që sill pasojë të rënda për qytetarin, nxjerrim një dokument, një akt që njihet si masë e përkohshme me të cilin kërkojmë pezullimin e çfarëdo veprimi nga autoritetet, përderisa institucioni i avokatit popullit mos jep vlerësimin për atë situatë. Edhe ne këto kemi aplikuar në disa raste, ndoshta e fundit ka qenë në burgun e Dobravës, ku gjatë një inspektimi nga mekanizmi për mbrojtje kundër torturës, kemi hyrë në këto dhoma ku mbajt personat, përkatësisht ka qenë një pjesë e spitalit, pastaj në katën e dytë kemi pasur një person në moshë të shtyme, i smut, pothuajse në fazën terminale, ka qenë kushte jashtëzakonisht jo adekuate, duke trajtuar kohë vjeshtës në ditore qel, pa ushqime të tjera. Edhe mrena ditës, posa kemi marrë informatin, kemi nxjerrë në masë përkohshme dhe rekomandimi ka qenë për Shërbimin Korrektus Kosovës që urgjentisht ai person mrena ditës, mrena orës, të largohet prej atij vendi, vendoset në spital civil ku do t'i ofrohet kujdesi adekuat mjekësor, edhe ndërkohë desa të kryen hetimet për të pasur përgjegjësi e kujt nga punëtorët e Shërbimit Korrektus ka qenë që ka vendosur atë person në ato kushte të jo denjitetshme të çuj trajtimit, edhe me cilën ka rrezikuar edhe jetën e këtij qytetari pavarësisht që është në burg, mirë po vetëm ja drejt që mirë në këto situata është drejta e lirisë lëvizjes, mirë po është drejtë për mund të ju si institucion, a keni marrë informacionin në momentin kur atave që kanë në aeroplan të shku për Turqi? Pothuajse, ne informacionet që kemi marrë nga mjetet e informimit publik ka ditë. Nëse gaboj ka qenë diku në ora 11 mëngjesit. Ndaj posa kemi marrë informatin, thjesht mekanizmi për mbrojtje kundër torturës që realisht mirët me këto çështje, ka ftuar zyre, pastaj jemi marrë vesh për procesin e hetimit të këtij rasti, edhe kemi filluar një herë bisedat e para janë bë po ato 5 minutat e para ta çuj kushtimisht me dy nga institucionet përkatëse, me Ministrinë e Drejtësisë dhe Ministrinë e Punëve të Brendshme, për të pa edhe për të siguruar sepse informatat atë ditë që u plason në media nuk ishim të sigurt nëse kanë ashtuar në proceset më hershëm të ekstradimit apo të dëbimit. Për të siguruar pastaj kemi ftuar të dyja institucionet me një herë në telefon edhe për të siguruar në kompetencën e cilës edhe pastaj kolegët tonë kanë vijuar për të hapa tjerë hetimor të çuj për të vërtetuar gjithë këtë proces juridik çfarë ka ndodhur. Po ka qenë vonë, ata kanë qenë. Po ora 11 në fakt atë ditë kur i plasonin informatat në media, ka qenë momenti kur thjesht mos përcjellin informata këtu në zyrë dhe ne kemi nisë hetimin. Mirë po nuk ka përfunduar gjithçka këtu, nuk kujtohet po atë natë nesërmen bashkëpunëtorët e mi kanë qenë në raportin e Prishtinës, nga se ka pas indikacione edhe pretendime prej familjarëve të këtyre personave të dëbuar që po ata ende mban në hapësirë të raportit të Prishtinës, për të vërtetuar këto në orën 11 të natës deri në orën 2 ndikum kanë qëndruar bashkëpunëtorët e mi në këto hapësira për të provuar për të parë nëse eventualisht. A ju ka leju çastje të gjitha hapësirat e aeroportit? Jo, nuk na kanë leju edhe kjo është pjesë e raportit, është njëra prej vrejtjeve që është dhënë autoriteteve sepse ka pas një hezitim të autoritetit për të na lejuar, në anën tjetër. Kush ju ka penguar? Zyrtarët në aeroportin e Prishtinës, edhe ka qenë komunikim që është bërë pastaj edhe me mbikëqyrësit e policisë kufitare, të cilët nuk kanë leju. Ka pas mungesë komunikimi pastaj. Ju me pengu avokatin? Jo, absolutisht jo. Është pjesë e raportit tonë që është përcjellë për këtë situatë, edhe është konstatim, kështu që është pa diskutim kjo punë që po ka pas shkelje në këtë proces sepse nuk është leju çasti nga policia dhe këto mund ta shohim në dokument që avokat për çfarë policie jemi tu folë, e cila edhe juve ju pengon. Sakt. Është njëra prej shkeljeve afër shtetit policor këtu kur policia i bën gjitha. Sakt, ne kemi trajtuar këtë dhe jemi tash në proces gjithashtu me policinë duke shërbuar këtë punë, megjithëse kjo është evidente si fakt ka ndodhur.
Tani më çfarëdo arsyetimi, mendoj që është i paqëndrueshëm sepse ligji për avokatën e popullit është më së qartë edhe kushtetuta e vendit gjithashtu ka disa dispozita që siguron çësjet pa kufizuar për përfaqësues të avokatit të popullit në hetimin e rasteve që ata mund të kenë. Prandaj këto veprime janë papajtueshme me ligjin për avokatën e popullit dhe me çfarëdo standardi për institucionet sikur kjo institucioni e avokatit të popullit në Kosovë. Nuk do duaj absolutisht me ndonë në asnjë mënyrë, por më tepër përderisa është leju çësja policëve të Uleksit ose zyrtarëve të Uleksit, në anën tjetër jo është refuzuar institucionet e avokatit të popullit në ditës, po të thuajse të njëjtën kohë, atëherë është një ndër situatat më të pranueshme që mund mendoni në një shteti si Kosova e aq më tepër kur pretendojmë ndërtu mbi bazat e parimeve demokratike. Po flasim për një polici e cila në raportin ndërkombëtar evidentohet si policia më e besueshme në rajon, po nëse kemi policia e cila konstatohet që brenda ditës ka shkel 2 herë konventat edhe ligjin për avokatin e popullit. Çka do të thonë kjo për policinë e Kosovës? Kjo është indikator që realisht duhet ngrit niveli i përgjegjshmërisë të zyrtarëve edhe të institucioneve, sepse është e patolerueshme që spari ky mandat që neve na është besuar edhe me kushtetut e me legjit mos ta përmbushis për shkak të ndalesave ose kufizimeve që dikush në mënyrë arbitrare i bën, për shkak se ka një bindje të kësaj apo asaj. Sidoqoftë, kanë qenë shumë e lehtë nëse ata kanë pas dyshime për autorizimet tona, ligji është dokument publik, është i publikuar në faqe, zyrtarët edhe udhëheqësit e policisë duhet të jenë ndjeni, kanë zyrën ligjore, do të ishte çështje minutash për të sqaruar. Mirë, kurse të ndalohet çësja e përfaqësuesve të avokatit të popullit. Krejt jemi të e kërku dhe jemi në tendencën me sqaru dilemën kush prej autoriteteve të larta të shtetit tonë ka ditë që ky akt është ndodhur. Po du me i përmend me emra në mënyrë që më mujt nëse ju mundeni me na dhënë përgjigje në ato e kanë ditë këta njerëz. Po më intereson me ditë, a ka ditë drejtori i policisë Shpend Maxhuni që është ndodhur krejt kjo operacion prej policisë të Kosovës? A keni ju informacionet? Nuk kam informacion nëse do duhej apo nëse e ka ditë, në parem po besoj që duhet me ditë, patjetër, edhe duhet me kanë informuar për këtë, ose nuk është proces rutinor i përditshëm, këto situata janë natyrës ekstreme, janë të rralla, edhe janë shumë sensitive mbi gjitha reputacionin e një shteti. Prandaj unë po besoj patjetër që do duhej të jetë ndjeni dhe duhet të jetë informuar. Nëse ai ka ditë edhe ka pa që policët e tij po prangosin njerëz në kundërshtim me ligjin, çka do të thonë tash kjo? Po sigurisht ne konstatuam në mënyrë përmend gjitha këto shkelje që kanë ndodhur në zinxhir dhe mbi gjitha të cilat kanë efektuar një shkelje shumë traumë për qytetarin. Tani, a ka qenë ndjeni apo jo, sigurisht është çështja e autoriteteve sikur prokuroria që do duhej me vlerësu edhe me pa ku ka ndodhur keqja çuj kushtimisht edhe ku është kput zinxhiri nëse ka pas kutje apo nëse ka pas thjesht aprovim të veprimeve të tilla pa ne konsultim ligjor nëse është proces i drejtë dhe adekuat çuçi parashë ligji. Edhe ka qenë situatë kur është shumë lehtë. Tjerë njerëz të përfshirë në këtë rast. Ish ministri i punëve të brendshme tash shkarku, kryeministri, presidenti, kryetari i kuvendit, cili ka qenë niveli i njohurive tyne për këto që ka është ndodhur realisht në Republikën tonë. Në njëti parim, ata që ju përmend për drejtorin e policisë, më besoj që është e njëjta gjë. Do duhet këto autoritete të jenë njoftuar për një vendim të tillë, sepse është edhe urgjent, edhe ka të bëjë me relacionet e dy shteteve, mi pa anën tjetër gjithashtu rrezikon të drejtat e individëve. Prandaj në situatë të tillë, siç e thash, po do duhej me kanë të informuar. Tani nëse janë të informuar apo as po kanë qenë të informuar, ne kemi mundë pa edhe deklaratat e tyre publike, të cilat ata pjesën më të madhe kanë mohu që kanë qenë të informuar. Edhe duket që Bilispaku nga niveli i kryeministrisë Kosovës, këto shkarkime që ndodhen si duket mu për këtë arsye, nga se kryeministri si duket e ka trajtuar si tillë që do duhej me kanë informuar edhe në formë zhgënimi për llogaridhanin e autoriteteve janë nxit këto dy dorëheqje të cilat veç i pam. Folëm për përgjegjësi politike që i bën shkarkimet, po a duhemi me pasur përgjegjësi penale? Po sigurisht. Sepse është e pamundur në një situatë të tillë, mos respektimi i ligjit është vetvete vepër penale dhe kjo nuk do asnjë diskutim. Me panonën tjetër çfarë mase, çfarë niveli, çfarë motivimi, eventualisht dikush mund të ketë pat, pastaj është çështje që normal prokuroria mund të hetojë dhe eventualisht gjykata të vendos për fajësinë apo pa fajësinë. Mi është një proces që do duhet normalisht me ndodhur në çdo shtet, edhe mendoj që veç i bën nder vendit, me panonën tjetër nxit ata që ne e quajmë
llogaridhënie dhe transparencë të punës të institucioneve shtetënore. Pa këto, nuk po besoj që mund ndërtohet një shtet demokratik, çfarë po synojmë ne dhe për cilën po zotohemi që me dokumentin si kushtetuta e vendit se do ta ndërtojmë. Prandaj është momenti i rëndësishëm, ne ndoshta për anën tjetër veç për shkak të korrekcisë dhe situatës që ndodhen, ne dje kishim raportim Komisionit Parlamentar për Drejtat e Njerëzit. Dhe njëra prej vlerësimeve që unë gjatë gjithë kohës ju kam tërheq vëmendjen deputetëve të këtij komisioni ka qenë që po llogaridhënia dhe transparenca e institucioneve publike është e vogël, mbi gjitha nga vetë kuvendi sepse janë pa mundësi për mbikëqyr qeverinë që është mandat kushtetues dhe kushtetuta e ka opinione dispozite më të fuqishme që thotë kuvendi i Kosovës mbikëqyr qeverinë e Kosovës edhe ata janë të obliguar për ofru llogaridhënie dhe transparencë. A është ndodh kjo? Ne në një konstatim kemi pa që jo, 94% e gjithë punës kuvendit që bëhet është miratimi i ligjeve, ndërsa vetëm 6% e këtij punës është llogaridhënie ose mbikëqyrje parlamentare e qeverisë, që është një sasi shumë e vogël ose mundësi shumë e vogël për mbikëqyrje institucionet administratës publike. Avokat, ekziston edhe një dyshim që njëri prej njerëzve që është deportuar, siç thonë institucionet e Kosovës, nuk është personi që është kërkuar. Ekziston personi njëjtë me të njëjtin emër i cili tash në Kosovë është kalu pazil. A keni dhëna, a ka keq kuptim këtu, a ka mundësi që njëri prej tyre më qenë personi i cilën autoritetet turke në fakt nuk kanë qenë të kërkuar fare? Jo, në fakt nuk e kemi marrë këtë çështje, kemi këtë informacion, jemi ndjeni, mirë, por nuk është trajtuar kuadër të raportit sepse fokusi jon ka qenë ekskluzivisht për të pasur shkeljet që janë bërë gjatë gjithë këtij procesi. Në rrethana normale, edhe këta persona që janë dëbu para momentit të dëbimit kanë për obligim autoritet për të pyetur nëse kërkojnë mbrojtje nga drejta e azilit, edhe eventualisht pastaj ata nëse deklarojnë që po, ata të futen në një proces edhe procedurë zakonshme që një ligji për azilin, edhe të ofrohet kjo mbrojtje. Mirë, po ne po supozojmë që as kjo mundësi nuk është dhënë, sepse sigurisht, sikur t'ju kishte dhënë, po besoj që ata persona duke e ditë kërcënimin që paraqesin në që e paraqet shtetit tyre nëse këta do dorëzoheshin, sigurisht kishin me mujt me kërkuar një mbrojtje tjetër. Mirë, po edhe kjo është gjithashtu në një Nëse flasim për të drejtën e azilit, a keni informaciona ka pas përkthyes të paktën? Jo. Jemi ndjeni që nuk ka pas edhe përkthyes, nuk ka pas avokat mbrojtës, që është rregulli i parë mbi të gjitha. Edhe gjitha kjo në një farë mënyrë bën shumë arbitrare procesin e arrestimit deri në momentin kur ata janë dorëzuar autoriteteve turke në aeroportin e Prishtinës. Që guxon policia pa përkthyes, pa ja përkthy dokumentin me deportu? Po vetëm mënyra se si ka ndodhur për hapit të parë në momentin e fundit, përkundër detyrimeve ligjore që kanë pas, po mbi të gjitha të drejtën për çështjen gjykatës. Është një drejtë themelore kudo në botë, edhe është një filozofi në vetë, është doktrinë juridike që për çështje po nuk kuptoj me shku me dorëzu pa dinë, të paktën. Po sakt, nëse ky shtet i akuzon edhe ka informacione si paraqisin rrezik për sigurinë kombëtare, si mund të akuzosh dikon, po i dhon mundësi bilespaku ta thotë një fjalë në mbrojtjen e tij para një institucioni që është i thirrur, i themeluar me ligj dhe me kushtetut për të vendosur për këtë çështje. Unë mund të kem mendime ose dyshim ose paragjykime për çka do, për një person ose për një institucion. Mirë, po është rregulli që institucioni gjyqësor i themeluar me ligj me kushtetut, i thirrur për këtë çështje të vendosë me një procedurë normale që kish mund me arë një konkludim të tillë. Po jo për të pamundsuar gjithë këtë, sepse në fund fundit atëherë gjithçka bie në brenda asaj që mund me quajtë arbitraritet të veprimit të autoritetit shtetëror, që është rrapsisht e ndaluar sepse normal krijon shkelje pastaj të lishmërisë çfarë do veprimi që mund të kenë bërë. Dhe prandaj këto mekanizma të kontrollit që të sigurojnë që gjithçka është në mënyrë adekuate. Përndryshe nuk kish pas nevojë me pas asnjë gjykat, s'kish pas nevojë me pas asnjë mekanizëm specializuar, s'kish pas nevojë me pas as avokat popullit apo gjykat kushtetuese të tjera dhe veç ish marrë vendimi përfundimtar dhe pavarësisht cilët është edhe le kryet puna. Kishin mujt me nënshkruar. Mirë, po është një nga prej doktrinave prap po e flas në anën tjetër, ndër më të rëndësishme që siguron këtë balancin e ushtrimit të pushteteve. Mes tre shtyllat pushtete në Kosovë këtë punë kemi bërë me kushtetutë dhe dimi fort mirë. Juristat mësojnë këto në vitin e parë të fakultetit juridik. Është ndërparimi themelor për funksionimin adekuat të sistemit demokratik, por nëse nuk ka respekt mes edhe balans me këtyre shtyllat pushteteve dhe kontroll. Po edhe këta e prote policisë, begi do vjeti kanë, begi do shkolla kanë të kryme, e mos i dito. Sigurisht do duhet me orë shprehje. Edhe kjo është njëra prej situatave më të papranueshme dhe shkelje më të rënda që mund ndodh dikujt. Jo pa arsye për me në rastin Çahall dhe rastin Sadi. Rastin Çahall është dokument edhe është aktgjykim
në vefaqen e Gjykatës Evropiane të Strasburgut, i cili gjendet gjithashtu me lehtësi, mirë kemi citu veç një pjesë. Zoti Çahall akuzohet në Angli për përgatitjen e atentatit në ish kryeministrin e Indisë asaj kohe Rajiv Gandhi, dhe kjo ka qenë akuza me cilën ky është përballë para autoriteteve. Mirë po, jo domosdoshmërisht ky është arrestuar dhe është përcjell autoriteteve indiane. Mirë po, është organizuar një proces gjyqësor në cilën Çahall, së bashku me avokatin e tij, kanë pas mundësi për paraqitur gjitha pretendimet edhe kundërshtimet për akuzat që janë parashtruar. Derisa është marrë vendimi përfundimtar që ky të mos dëbohet, nga se ekziston rrezik potencial mbi bazën e gjitha raporteve ndërkombëtare për Indinë që nëse dorëzohet atyre ato autoritet, ky do të përballet me rrezikun për jetë dhe rrezikun nga kish-trajtimi, që është rastësisht ndaluar. Në rastin Sadi, kemi pas një garancion shtesë nga autoritetet të cilat e kanë kërkuar nëpërmjet kanaleve diplomatike dhe të cilat kanë theksuar, i kanë garantuar shtetit italian që ky person nëse na dorëzohet neve, ju sigurojmë që do trajtohet me dinitet dhe që do të respektohen drejtat e tij, sepse ka qenë i gjykuar në mungesë. Shteti italian ka kërkuar që këtij personi të mundsohet gjykim i drejtë edhe ka pas një notë verbale në cilën po autoritetet e atij shteti e garantojnë shtetin italian dhe thonë po na dorëzoni ne ju sigurojmë që do të përfillim gjithë këtë standarde dhe atij do të ofrohet një gjykim i ri në cilën ai ka mundësi më për të shturmit juridik. Edhe prap Gjykata Evropiane ka thënë që është shkelje sepse ekziston rreziku që ai person të keq trajtohet në shtetin e origjinës. Avokat, a kemi rrezik që veprime të tilla do përsërit prap në shtetin tonë? Se kjo është një shumë vështirë me paragjyku, nëse është rrezik. Po më nëse mendoj që është këtë situatë që institucionet të thirruna për dhënë vlerësim, ata ta bëjnë pas një hezitim, nga se kjo ndihmon në fund të fundit jo veç individi i cili është në shkelje drejta, që është parimi themelor, mirë po ndihmon edhe vetë shtetin për t'ju nënshtruar frymës kushtetuese, sepse është dokumenti bazë i cili na obligon gjithëve pa përjashtim a ke institucion publik, institucioni i pavarur apo ke qytetari, është dokumenti i cili të gjithë duhet të nënshtrojnë. Nëse këto parime shkelen nga kushdo qoftë, edhe mbizotrojnë ndaj tjerëve, atëherë kemi një problem shumë të madh, i cili ky shtet unë jam shumë i bindur nuk duhet në asnjë mënyrë ta lejoj. Shikues të nderuar, ishte kjo intervista me avokatin e popullit Hilmi Jashari. U than shumë dyshime të cilat domosdoshmërisht duhet të hetohen nga prokuroria e shtetit. Ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lë me rubrikën Policia dhe deri të premten ardhshme nga unë Kreshnik Gashi. Mos e shkeni ligjin. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Mirëmbrëma gjithëve, mirë se keni ardhur. Është pak vonë, po gjithë të dijmë se jeni të gatshëm ju, jemi të gatshëm na për më ofruar siguri të madhe sa më të mirë qytetarëve të komunës Gjakovës. Kemi planifikuar një plan taktik ku do të bastisin 2 lokale në qashrinë e vjetër. Ky operacion do të fillon rreth orës 12:30. Ka dyshime që ata persona kanë substancë narkotike. Aty mos e një personale, ka persona dikim të alkoolit, ka persona dikim të narkotikve, me pas kujdes. A nisem? Nisem. Jemi bo gati gjitha njësit që do të marrim pjesë në këtë operacion dhe do të nisem për pak kohë. Gjitha njësit jemi nisë drejtim të lokacioneve ku të bëhet bastisia e lokalit.
Kemi bu një bastisje. Së problem. Vazhdo. E Shqyrim, thashtë. Për bastisjes si në gjithë disa qese me substancë narkotike, dyshohet të jetë llojit kokain. Jemi në proces të kontrollit lokalit. Në këtë moment kemi përfundu me bastisjen në 2 lokale, gjithçka ka shku në rregull. Gjatë bastisjes kemi vërejtë se ka personat shumë të frekutuar atë vend. Kemi gjetë 3 qese të mbushura me pluhur ngjyrë të bardhë që dyshohet të jetë substancë narkotike llojit kokain. Një qese me bari ngjyrë të gjelbër që dyshohet të jetë marihuanë, 5 thika dhe 1 pak orizla. Janë arrestuar edhe 3 persona. Gjithçka ka shkuar rregull.